Nisë në pjesën e partë të gatimit, unë dhe Eliani gatuam receta uh, tiku, deri diku, të shëndeshme, por Eliani në është lërguar dhe në është bashkuar, bona, Mike, mirë se më erdhe. Këna e si, ime, <laughs> e si që je këtu, e të pëlqyra në pashë që ishe duke... Unë, se si rëzish për mua është një surprizë e vërtet, jo edhe më takoj ty, por, por erdha këtu dhe ndjeva aromën e mërë të lueshme, më binte Një njëri, si një njëri që ushtrojë e shërje gjithë kohë në, në palestër, pa. ne do të apishim pak dietën sot në provosh sepse katër recetat që u përgatitën, u kujdes stafi që ti i servirte, sepse sigurisht unë isha në pisedën me Altin Jokën, pesh i zier që na e këshilloi Eliani, ja. supa me, me peshkun dhe me, me perimet, ja, ku janë të, të servira, dhe këto petlat që bëra unë, që haj me modesti, po <të> e them, e po më ndimoj mjeli, mjeli, mjeli ola, që u bërë në këshu puftet, mirat, buta, si sfingjer, tjerë dhe që s'pas kanë titur fare vaj dhe që në ka shumë të mira që edhe mund të, të mbushen me djath, mjall, tre qel, të dëshironi ju dhe buka me mjellin e mistit ka djath, brënda dhe majdanos, po ma bënë me sy me të Edhe mua, në faktu ma bënë me sy. <laughs> ne do të shkëputemi dhe do t'i konsumojmë, i, konsumojm, i shijojmë mjerë të dyja di pak nga, nga recetat, Dhe do të rikëthejmë për të folur për generatën zë, do të nashpigu i bonë nështë të si ajo që aset me realitetin e sotëm, ku ndryshon nga generatat e tjera, por më parë sugjerime që nësiel komodita hom. Ne dim që egzistojnë generata X, Y, Z dhe këto generata kategorizohen dhe silen si etiketa brezash për t'i dihmuar sociologët, trektarët, historianët, apo studiuesit të kuptojnë dhe të shpjegojnë ndryshimet e mëdha që kanë ato përse të kojnë qëndrimeve, sieljeve, apo bot kuptimeve në periodat të ndryshme. Sot do të flasim për Gen për generatën Z me Bona Majklin, kënajsi që jemi këtu së bashku. Falim deri të shumë, e blerëse shumë, ftesën tuaj dhe është një, një tem që... Nuk flitet shumë për generatat, por nuk duhet ditur ffit... se si ti ndihmojmë. Si ti ndihmojmë ti dhe se si të komunikojmë dhe të jemi e sa më afer botë kuptimit të brezit të Gen Z. Cilit brez i përke, cilit, cilat vite për fajtësojnë gjenëzin, gjenëratën zë? Atër, edhe për njërzis që nga dëgjojnë sot, uh, thjesht uh, të bë për uh, <coughs> një përkufizim se qëfar do të tot një gjenerat. Edhe uh, gjenerata është një grup njërzis të caktuar, që jetojnë në një moment të caktuar, edhe që uh, pjesa historis, uh, pra historis, uh, formësojnë uh, botë kuptimin e tyre. Jo vetëme historis së tyre, gjërave që kalojnë pra uh, tematë ndryshme të thela gjatë peryudës që ata jetojnë, që formësojnë mënyrën e tyre të të menduarit dhe të vepruarit. Zakonisht generatat përcaktojnë gjdo 15 vite, dhe, e tjel, dhe ne kemi shumë breza. Në fakt, më përpara, Ne kemi folu për brezat, pra por... Pra ne themi që brezi dikushëm, për breza, dikusha, i breze, përdorim si term, por pa e ditur, ditur. për pra e brënda për mbanë. Dhe sot ne kemi, i kemi të përcaktuar aktole breza, brezash, edhe në fakt kemi ka shumë breza, janë ato që ne, se për kufizimet vinë nga gjua angleze, por janë baby boomers, mm -hmm. uh, pas taj kemi uh, generatën uh, X, pra Z, uh, që është një generatë që vjenë, është ajo generatë a e kohës uh, post-komuniste që fillon, pra varet e nga kulturat, por është rënja e murit të Berlinit, pjesa e, e, e mbarimit të luftës sëftot, okay. fillimi i një kulturet tjetër, si qëta kultura e MVT-s, mm -hmm. pra jo, ato muzika, rock, e tjere tjerë, kjo është për gjeneratën generatën Eks oh. Pase e kemi dhe mi vjeqarët, janë, janë ata që kanë kaluar në përmjet një uh, ndetë shtatorit për shëmbull, mm -hmm. uh, që ishte një ndërgjëra të shumë të mdaja uh, pjesë po. Uh, uh, Pase taj vime dhe në generatën uh, gjeneratën Z, që është Ose gjenerata që që Gen Z, zi, në që në fakt duhet të flasim sepse ka shumë, shumë ndryshime në këtë brez, dhe është brez i viteve 1997 dhe në vitin 2000, uh, uh, 2000 2012. 2012, 2012, që sot uh, përcaktohen pra moshan 12 vjeq dhe në moshën 27 vjeq. Pra jemi duke folur për adoleshentët dhe për të rinë të esoqëm. Mm -hmm. Gjë që po të shikojmë, ka disa pika shumë të mdhaja në jetën e tyre, gjë që mi vjeqarët edhe gjënarata X nuk i, po, nuk, nuk i ka pasur. Një ndërkëto është teknologjia. Pra janë të rritur në botën e teknologjisë. Janë ajë që në këto platformat, të gjitha platformat e medjave sociale, Instagram, TikTok, Youtube, gjitha, gjitha të tjerat, sa po i largon shumë nga, nga bota reale. I, po, pa tjetër që i ka larguar nga bota reale, por po të shikojmë paka shumë për shkrimin se si ata mendojnë, uh, janë njërë se përshka këtë teknologjisë, uh, uh, janë, uh, ka që një shpreje, më përpara, në fakt uh, është një shpreje që fëmijët duhet i shikosh, por nuk duhet i dëgjosh. Pra në kohën e më parshme, pra generata eks për shumë, ose gjenerata mosha 20 vjeqë, 25 vjeqë, kur kemi qënë të vejgjëll, zakonisht, nga që nuk ka qënë teknologjia, shpesher fmiët kanë kan qënë në shtpi, por nuk ju është dëgjuar zëri opinioni tyre. Të Sot, po të shikosh, një 12 vjeqarë, po të thotë mami ose babi, i ti, për shumë t'i thotë që shikaj, mos folë tani për momentin e di qëpar bënë kërë adolescenti, kam të drejtën e të janë, si kësë ke të drejtën më të ndërpresë. Po, adolescenti soqëm, merë celularin, shkon të klajvi, dhe thotë, mam dhe babim, më kanë thënë që të mos slasë. Më kanë dërprirë të drejtën e fjallës. Pikërish, pra sot, ne kemi brezin e adoleshenve dhe të rinve që kanë një zë. e vërëtët, sepse më kanë dodër, po vajzë anime nuk i përket gjenzis, dhe është Aha. më e vogël, por që u i disa <laughs> disa një shumë parash për për ditëlindjen e saj dhe ajo kërkon për të blerë diçka, dhe unë i kisha shpenzuar ato lekë. Siç bëjnë të gjitha mamat dhe njerëzve që njihte dhe që e dinte sa sa lekë i kishin dhënë për për ditëlindje, jo dhurata por në formë lekësh, ajo u shkrovi i dërgoi mesazh dhe ju tha: <laughs> "Përshëndetje dashur Bona. Lekët që ti më dhe për ditëlindje mami i shpenzoi, që ta dish nuk kam bler asnjë gjë nga ato Që <të> që janë efektet të Jan. stilive të kësaj gjenerate. Êshtë shumë e vërtete, dhe historitë të tila ka plot, uh, sepse uh, të rinda dreshentët e soqëm, uh, janë gjithashtu të prirur, uh, që nëse shikoj një padrejtësi, të jenë të gudzim për të thënë. Janë të gudzim për të thënë. me të, thën, për të, thën, të thën, Janë njërës që përshkak uh, të përshumë shumë për, për shumull, shum tyre luftojnë padrejtësine e racizmit, p për të pranuar kulturat të tjera, për të pranuar një opinion që ndoshta mund tjetë shokues. Për të thyër tabu, për të thyër qënë stigma dikur pikërish, në brezit e më pashëm. Pikërrisht dhe, sidomos tabu të tila të, të, të tipit të, të identitetit gjinor, mm -hmm. Pra, po të shikojmë, statistika të regojnë që generata Z, 20% e generatë Z janë të përshirë në grupin e lgbt Mm -hmm. Pra, uh, janë, uh, është ai grupë që lufton, i thujen tabut, uh, dhe janë, uh, janë, jan, gjithashtu janë edhe njërës që nuk duan të punojnë në grupë. Pra, teamwork, uh, janë shumë si për marës. Pra, qëfar mm -hmm. ndodhë? Nëse një person, një brizit ka lua, le temi, unë, uh, nëse unë do isha një violiniste, mm -hmm. do kaloja 5 konkurse, për të shkuar, për të dalë para një audiencë të caktuar për 20 vetave. Sot, po të shikojmë, nuk ka në për konkurse, sepse ti mund të dalë është në TikTok, me violin, me piano, me piktur, me, me një talent tëndin, dhe ti ke audiencën tënde. Dhe formëson në informënjur e disa tendenca në kulturë. Në kulturë, pra, këta njërës janë si përmarës, pra, edhe pa shkuar, pa bërë një shkollë, ata mund të dhe dhe kër, dhe dalin. mund të dalin. Po. Po. Studimi thoshtë e që uh, gjenëzia, pra këj brez, është brezi që po prijeton më shumë më stres në, në vëndin po. e punë, dhe është brezi që kërkon më te për ndryshimin me ngullëm. Kjo është e vërtet, sepse pjesaj stresit është përshka këtë bombardimit të informacionit që pa, uh, përmesa... ne marim. Po të shikojmë, unë të në, kë, kam të ndertë të tjera, që po të shikojmë informacioni është ka që shpejt, edhe shpesht, sa që edhe nivelli fokus i tyre është shumë shkurëtër. Pra, mm -hmm. që kështë TikTok-un, mi afton një minut, ti dëshkosht të këtë video tjetër. Oh. Kështu që dhe nivelli varsia. stresit, varsia, e bën trurin shumë pasiv, dhe e bën trurin të, të mendoj që do diçka akoma më, më, më që ti jep më shumë kënajsi, dhe kur ti nuk e mërë atë loj kënajsie të momentit, atjerë të bie në nivellet të tila të angthit edhe të depresionit prandaj dhe uh, gjenerata Z uh, janë njerëzit që janë më të stresuar, është brizë më i stresuar dhe kjo është edhe një alarm në ja. fakt edhe për prindri që të kuptojnë që uh, kalojnë për adoleshentët sot uh, sfidojnë me shëndetin mendor edhe pse Për ndër të dashur, dëgjohin një fëmi tuaj, sepse ata kërkojnë dim. Mm -hmm. Ata dhe janë të prirur... Dhe ta vendosë e tyra. Pikërish, ata janë të prirur të, që, që të shkojnë tek një psikolog. Janë të prirur janë që të... Pra janë më të vapur për të pranuar për ta një pranuar. problematik të shundit mendor. E, e kërkojnë dimon. E kërkojnë. Mm -hmm. Janë e, më... më... Më të, më të hapur mirë e thash për të diskutuar në lidhje me angthin që prijetojnë lidhje me depresion apo problematikat e tjera të shëndetit mendor, ndërkoj që nuk e shojmë tek brezi i më pashëm, pra nuk që janë më te për Të, të, izoluar të izoluar dhe jo shumë të hapur për të pranuar gjëndjen psikologjike. Sepse gjenzi nuk, nuk e kam problem të pargjukohen. Pa. Pra, uh, sepse për shkak, sepse ka një zë, ka një opinion që e shprejnë dhe e luftojnë si pas tyre këtë padrejtësi, atëre dhe ata nuk e kam problem pjesën që të thonë që shikojë unë, janë duke kaluar në përmjet një angthi, mm -hmm. në përmjet një shqecimi dhe kërkoj ndim. Ndryshe Pren... nga gjenata e më pashme që, që që anin tabu, vajtjen të psikologu kërkimin e ndimës të kërrethi ku jeton. Pra nda shme rëndësishme që edhe kur uh, prindrit të dëgjojnë fmiat e tyre mm -hmm. rreth një temet të saktuar që ndoshta dhe mund të shokojë, uh, Mendoj që një ndërë këshilat është që të tilini, që të që flasin, uh -huh. edhe gjithashtu të mos të i pargjukoni, uh -huh. por që me antë arsuetimi të mund të, sh, të dy palët të mund të shkojnë një loj për fundimin të caktuar. Po, studimi për, mm -hmm. për këtë terapin, tham të kështë, depresioni dhe angthi, se kam për para studimet të ndryshme që lidhen me gjenzin, përsa i takon kun stigmës të terapis, se pavarësisht hapjes gjenzis pa. i shtamë, më ndaj diskutimeve të shëndetit mendor, uh, endë egziston stigma rreth mënyrët dhe terapis që duhet të ndjekin ata, pra ndaj, si mund të vazhdojmë të zbërthim këtë loj problematike që i ngec uh, këtë, këtë grup të brez, për të vazhduar dhe për të trajtuar, pra ato mund të jenë të hapur për të diskutuar për të folur rrgjëndin e tyre, por nuk pranojnë terapin. Êshtë mm -hmm. e vërtet, sepse uh, shpesher e gjenë një formë reforme e shprejës e tyre, është një formë e hapur që mund të aqlirojnë atë mom, pjesën e momentit të angtit që kanë duke e shprejur mm -hmm. në formën e një e, e një mesajit të caktuar në Instagram, ose pra e bëjnë shumë publike gjëndjene tyre personale, mm -hmm. uh, ose e shprejnë me antë të zërit praj, të tyre, pra e tregojnë si një histori të jetës të tyre, Mm -hmm. dhe duke e shprehur ata në një mënyrë për momentin e çlirojnë këtë lloj shqetësimi, por nuk duam të shkojnë mm -hmm. deri në fund që uh, të nuk kanë frikë nga paragjykime pra, të, të të tjerëve, por nuk kanë frikë paragjykime. Do marrin këtë vendim. Pa. Ndërsa uh, sa të takon teknologjisë dhe lidhjes që ka Gen uh, me teknologjinë që është një nga lidhjet më të forta në ndër të gjitha gjeneratat që uh, mund të diskutohet, dhe me kaqë ko uh, bëhet një pyetje, me kaqë shumë ko të shpenzuar në internet, si mund e gjenëzia të ndërtoj mardhën një kuptim plot me botën reale dhe të balancoj jetën e tyre digitale? Ata ka nevoj për, uh, për qëlim shmëri, pra uh, nëse ti ju akërkojnë atyre, pjesën uh, që unë kam dëshirë të, të dal me ty për një kafe, për shëmbull prindri me fmin, ose uh, dalim për një drekë së bashku, ose dalim për një shëtitje së bashku, janë shumë të gatshëm për të, për të ardhur, për ata detestojnë pra testojnë edhe pjesën e, e, e pra prindrit e tyre, pjesën moshën më të madhe, nësa ata shikon një nivel interesi nga mosha tek moshëa e madhe për t'i dëgjuar sfida që ata kalojnë, ata janë shumë të prirur, dhe doa temet diska tjetër që shumë e rëndësishme, janë shumë empatik. Mm -hmm. Ka një empati ka shtë madhe, sa që qëfar ndodhe, këtu duhet kemi pak, uh, uh, kemi dhe pak kujdes, sepse empatia shumë e madhe për të pranuar uh, Këtë do, qdo njëri që ka një situatë ndryshme në, në familje, pra dikur që mund tjetë kulturalisht, ndryshme, ekonomikisht, ndryshme, që farë ndodhë nivelli moralit bie. Mm -hmm. dhe në vënd të gjykojnë me një loj arsuetimi dhe oh. që të i qonë në një vendim të drejt, arsuetojnë me ndjesin e tyre mm -hmm. të kempatia. Për shtipar i veçan pra, që ka gjenë Pra, janë. Për shtipar shumë i veçan, për shkak sepse nuk e kam problem të parë gjykojnë dhe nuk duan të parë gjykojnë të tjerët. Mm -hmm. Nuk duan të thonë për shumbull që ai tre ka gabim ata thonë, a jashtu është, a ashtu është dhe me si duhet të pranojmë, mm -hmm. pikërrisht, dhe kjo loj empati bënë ata që të jenë më pak të arsuetueshëm dhe që ndodhë që pastaj mund të bëjnë disa gabime për shkak të kësa ndjesijet të madhe që do t'i qojnë në veprimit të gabuara. Pra nda është e rëndësishme që kjo pjesa që sa më shumë kohë kalon me gjenzi, aqë më shumë ata flasin dhe aqë më shumë kur ndjen të kuptuar, janë më të gatshëm pastaj për të pranuar një këshill nga brezi i arshëm. Gjenzi me njëri tjetërin sigurisht që kanë kanë ndryshime si tek meshkujt ashtu edhe tek o. femrat, po imagjinon një familje ku janë të gjitha brezat bashkë. <laughs> Në fakt edhe kjo është një kuriozitet që Gjenzi lidhen shumë mirë me gjeneratën me gjeneratën, pra, me gjyshrit e tyre që mm -hmm. në këtë rast do t'ishte... Mund t'jenë gen... potenciali shumë të largët në ndërgjitë po. dhe ndarje të brezave, po, por që... Gjenë Z me Gjenë X, Uh, ja, kanë shumë lidhje të përbashta me, një, me njëri tjetërin. Pra, në këtë rast, gjyshërit mm -hmm. uh, mund të ndimojnë edhe këtë, këtë brez. Por, Kukur. edhe diçka e fundit fare, uh, Niki, uh, që është shumë e rëndësishme që, që prindri të kuptojnë ndryshimet shumë të mdaj që ndodhin në këtë brez, që të mos mendojnë ndojnë që, uh, që, me, që truri tyre është njësoj si truri një brezit kaluar, por që sa më shumë informacion të kenë redhë botë kuptimit të adoleshentit të tyre dhe të rinjve të tyre, aqë më shumë do t'indimojnë, aqë më shumë do të jenë të lidhur me fëmion e tyre dhe aqë më shumë uh, mund të ka përcenë uh, sfidat të jashtë zakonçme që ndodhin në shëndetin me ndorë të adoleshentve të, të, të tyre. Falenderoj shumë, Bona, për këtë informacion, kuriozitete që, që ndamë përse takon në, në gjenzis dhe ju që keni një fëmijë i për këti brezi, apo që në ndojë sigurisht është mirë të, të, të dëgjoni më shumë fëmijën tuaj, të përfshjeni në botën i të vendosni i vetën tuaj në vëndin e ti, dhe të mos i thoni ato shprejt e gabuara që e largojnë uhum, uhum. fëmijën. Nga ju dhe ndoshta nuk janë më të hapur për të të reguar se si ata andien, se shumë rëndësishme të, të dimë të kuptojmë se si fëmijët të andien. Pa climate